Rusia mund të ndezë tensione në Ballkan dhe të krijojë një luftë të re që perëndimit të shpërndahet nëse mbizotron në luftën e saj me Ukrainën. Kështu shpreh krye diplomatia e Kosovës Donika Gërvalla gjatë një interviste. Sipas saj, ambicjet territoriale të presidentit rus Vladimir Putin nuk ndalen në kufirin Ukrainas dhe se fitoria e Ukrainës kundër Rusisë do të siguronte stabilitet në Ballkanin e trazuar prej vitesh. Strategjia e Putinit është të mbajë perëndimin të hutuar me konflikte të ndryshme, thajo. Pra një luftë tjetër në Ballkan do të ishte shumë e mirëpritur nga Rusia. Kosova në veçanti është një objektiv joshës për Putinin, shtoi më tej Gërvalla, sepse prosperiteti i vendit minon argumentin e tij se perëndimi nuk mund të ndihmojë vendet e ish bllokut lindor. Putini flet çdo javë për Kosovën, thajo. Nuk ka të bëjë me rëndësinë gjeopolitike të Kosovës, por ka të bëjë me faktin se Kosova është një histori suksesi e perëndimit, një histori suksesi e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është një histori suksesi e NATO-s, një histori suksesi e vendeve perëndimore europiane.